Antarët e kryesisë së kuvendit nuk kanë gjetur pajtueshmëri për caktimin e vazhdimit të seancës së jashtëzakonshme dhe asaj të rregullt. I pari që e lëshoi mbledhjen ishte shefi i grupit parlamentar të vetëvendosjes Glau Konjufca, i cili akuzoi kryetarin e kuvendit Kadri Veseli se po amohonte drejtën opozitës për mbledhjen e 49 shkrimeve për thirrjen e vazhdimit të seancës së jashtëzakonshme. Unë lëshuar në mënyrë demonstrative për shkak se aty po bëhet përpjekje nga subjektet opozitare që i takojnë pushtetit, po mbi gjitha nga krye parlamentari Kadri Veseli, që ti merret njëra prej të drejtave më të rëndësishme në kuvend të Kosovës, që e shfrytëzon opozita, që është e drejta e mbledhjes 49 shkrimeve për të propozuar seancë jashtëzakonshme dhe që propozuesi e ka të drejtën ekskluzive kur don të ta vazhdoj një seancë të tillë. Kadri Veseli po interpreton këtë që kryesia ka këtë drejtë. Edhe shefi grupit parlamentar të LDK-s Abdulla Hoti mendon se kryetari kuvendit Kadri Veseli ka shkelur rregulloren e kuvendit. U shkel një praktik që ka ekzistu tash e sa vite në kuvendin Kosovës, ashtu që seanca e jashtëzakonshme vendoset të mbahet në kohën kur kërkon propozuesi, që është Lidhja Demokratike e Kosovës, mbështetur nga Lëvizja Vetëvendosje, dhe si rezultat u ndërprej mbledhja e Por kryetari kuvendit Kadri Veseli hodhi poshtë akuzat e opozitës, tha se përfaqësuesit e vetëvendosjes dhe të LDK-s e shfrytëzuan mbledhjen e kryesisë për fushat zgjedhore. Se më duket me të sotit filloi fushata elektorale në zgjedhje lokale, ne janë të theksoj se gjatë krejt kohës sa ishëm mbledhje, e të kryesisë nuk pa të mirë kuptim, që të kemi konsenzus. Unë e di se kolegët e mi para mije shumica ishë kanë qenë si ata të pozitës dhe të pozitës. Unë jam këtu si kryetari kuvendit të respektojë rregulloren, të jap gjithve mundësi të shprehen në jetën ku vendimarrjen ta kemi sa më unanime, por këtë herë duhet të konstatoj se kolegët e opozitës, si duket e kishin ndarë menin qysh para se më ardhë, që në një mënyrë të bllokonin punimet e kuvendit. Dërsa shefi grupit parlamentar të PDK-s Memli Krasniqi tha se opozita nuk ka kuarom për thirrjen e vazhdimit të seancës së jashtëzakonshme. Mundën më thirrë sa herë kanë qenë, për në momentin kur ata si janë të zëtë me pas kuarom, kur në momentin ata nuk mundën me vazhdu seancën, nuk mundëmi ne pastaj me morë përgjegjësinë me o vazhdu atyre në ato kushtet që kërkojnë ata. Momentin që ajo seancë është ndërprerë, sepse ata kanë kërkuar me ndërprerje. Vazhdimi i asaj seancë mbetet autoritet në autoritetin e kësaj kryesie. Kështu që çka do të keni dëgjuar sot, kohë të bëjmë fushat lokale. Edhe shefat e grupeve parlamentare Ahmet Jusufi i AAK-s dhe Bilal Sherifi i Nismes thanë se përfaqësuesit e opozitës po bëjnë fushat në kuvend. Veç fushata ka filluar pikërisht me reagimin e sotëm të opozitës. Por kushti i propozuesit të seancës ishte patjetër të hënën, derisa kërkoi edhe konsenzusi. Ne i propozuam që të entën të mbahet seanca e jashtëzakonshme, vazhdimi i seancës jashtëzakonshme, por ata njërën anë thonin kompromis, e në tjetër anë se pranonin kompromisin. Mendoj që kjo seancë është thirrë, edhe kur është thirrë e jashtëzakonshme, ka pas për qëllim kryesisht atë propagandën dhe edhe vazhdimin është në funksion të propagandës. Ndërsa opozita paralajmëroi se do të i drejtohet gjykatës kushtetuese për interpretim, nëse kryesia vendos për seancë të jashtëzakonshme apo grupet parlamentare me mbledhjen e 49 shkrimeve. Ne mendojmë që këtë mund ta zgjidhë gjykata kushtetuese. Gjykata kushtetuese, unë jam i bindur që do ta interpretonte të drejtën e seancës jashtëzakonshme si të drejtë të 49 shkruesve. Kryetari kuvendit Kadri Veseli paralajmëroi se shumë shpejt do të mbahet mbledhja e radhës e kryesisë së kuvendit.